Në Shqipëri, Kryeministri Edi Rama deklaroi sot se partia e tij do të refuzojë kërkesën e prokurorisë për arrestimin e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, si të pabazuar në prova, ndërsa theksoi se do të japë të gjithë mbështetjen një hetimi serioz dhe të thellë. Duke folur në mbledhjen e grupit parlamentar socialist, zoti Rama tha se deri në përfundim të procesit, zoti Tahiri nuk do të jetë më pjesë e këtij grupi dhe as e forumeve drejtuese të Partisë Socialiste. Prokuroria reagoi më njëherë duke folur për ndërhyrje politike në procesin e hetimeve. Ndërsa për opozitën, me këtë vendim, kryeministri vërtetoi lidhjet e tij me krimin. Nga Tirana njofton korrespondenti ynë Arman Mero. Në një fjalë të gjatë rreth çështjes Tahiri, e cila që për një javë ka mbërthyer debatin politik, kryeministri Rama mbrojti qëndrimin që profesorësit e partisë së tij mbajtën në mbledhjen e Këshillit të Mandateve dhe Imuniteteve. Ish-ministri i Brendshëm ka qenë një ndër figurat të cilit i ka dalë gjithnjë në krah duke lëvduar për punën e tij, por sot kryeministri tha se detyra e shumicës për të bërë avokatin e zotit Tahiri ka mbaruar ditën që ai ka marrë një avokat për të hyrë një betejë ligjore për drejtësi. Sipas kryeministrit, në komisionin e mandateve dhe imuniteteve, prokuroria dha një shfaqje sa komike aq dhe dramatike. Ndërsa foli për mungesë provash që të mbështesnin kërkesën për arrest, zoti Rama lat kuptoi se lëvizjet e prokurorisë sipas tij ishin të motivuara politikisht. Duhet vazhdojmë më tej me një urim të sinqertë që prokurorët e kësaj çështje shumë serioze dhe të rëndësishme ta mbledhin vete. Të mbyllin komunikimet me nxitësit e nxituar të asaj farse. Të fokusohen tek çështja dhe të bëjnë deri në fund punën e tyre. Për rastin e zotit Tahiri, parlamenti do të shprehet me votë ditën e mërkurë. Qendrimi i socialistëve është tani më fare i qartë. Kërkesa e prokurorisë për arrestim është e papranueshme, sepse është arbitrare. Këtë bindje e mbështesim pa asnjë rezervë dhe kërkesën për arrest e refuzojmë unanimisht. Kryeministri shtoi megjithatë se për të dhënë prokurorëve të gjitha mundësitë e nevojshme për kryer një jetimi serios të thellë dhe shterus, përfaqësia jo në raportin e vetë kanë vizuar pranimin e kërkesës prokurorisë për 1. Dhënien e autorizimit për ndalimin e daljes jashtë shtetit. 2. Detyrimin për të paraqitur në policinë gjyqësore. 3. Ndalimin dhe detyrimin për qëndrimin në vend të caktuar. 4. Garancinë pasurore. 5. Kontrollin personal dhe të banesës së deputetit Kuvendit të Shqipërisë Sajmir Tahiri. Dhe deri në përfundim të procesit të hetimit ndaj tij, Sajmiri do të jetë një njeri i lirë dhe një deputet i lirë. Për të bërë betejën e tij, ashtu si ta mendoi ai, jashtë forumit partisë dhe jashtë grupit parlamentar Partisë Socialiste. Nuk ka avënuar reagimi i prokurorisë e cila u kundërpërgjigj duke nënvizuar se deklaratat politike nuk e kanë intimiduar dhe nuk mund ta intimidojnë aktivitetin e saj hetimor. Duke ju referuar fjales të kryeministrit, prokuroria vën re se ai shpreu opinionin dhe vlerësimin mbi provat e paraqitura në mënyrë sekrete në Këshillin e Mandateve. Pra në mënyrë publike kryeministri thekson deklarata e prokurorisë, mori rolin e gjykatës, një atribut që nuk i takon as me kushtetutë dhe as me ligj. Në vlerësimin e prokurorisë, ky qëndrim publik i kryeministrit është sipas saj një sinjal i qartë që lufta kundër korrupsionit në nivele të larta, qëllimi i të cilës ishte dhe miratimi i reformës në drejtësi, do të kontrollohet nga politika, thekson deklarata. Të shpejta kanë qenë dhe reagimet politike. Fakti është që Edi Rama ka shkelur kushtetutën dhe ligjin për të mbrojtur Sajmir Tahirin. Parlamenti nuk ka të drejtë të rrëzojë një kërkesë të organeve të drejtësisë të bërë konform rregullave. As nuk ka të drejtë kthehet në gjykatë dhe të gjykojë provat që i takon gjykatës. Edi Rama po mbron Sajmir Tahirin sepse është peng i lidhjeve kriminale të Sajmir Tahirit, i trafiqeve të drogës dhe sepse ka frikë nga hetimi i pavarur i drejtësisë, i cili do të zbulojë edhe bashkëpunëtorët e tjerë në kuporën qeveritare të krimit organizuar. Në të njëjtën linjë dhe lëvizjet socialiste për integrim. Kryeministri shqiptar ju dorëzua pa kushte krimit dhe trafikantëve. Kryeministri shqiptar ju hoqi çdo mëdyshje shqiptarëve për lidhjen me krimin dhe trafikun. Po, ai është njëri prej tyre, mbështetësi, inspirusi dhe përdorusi i tyre. Drejtësia po përballet sot me një pengesë të madhe që nuk janë vetëm kriminalët, por dhe kryesuesi i falangës politike që mbështet dhe sakrifikohet për ta. Për momentin të dy partitë kanë vendosur të bojkotojnë pjesëmarrjen në komisionet parlamentare, ndërsa ende nuk kanë vendosur se cila do të jetë lëvizja e tyre në situatën e krijuar. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.